Irani është gati të akmerit kundër Izraelit. Ekspertët Amerikanë besojnë se Teherani është duke studuar mundësit se ku do të godasë. Media njërë Amerikanë New York Times thekson se Irani mund të ndërmarë një sulm nga një ambasadë izraelite në një vënd të tretë si akmarje për vrasin e liderit politik të Hamasit Ismail Hania. Ishkreu i komandës qendrore të SHBA-s, generali në pension Frank McKenzie Rapp, thekson për New York Times se Teherani ka frikë dhe nuk do të kishte dashur të shkaktonte përfshirjen e drejtpërdrejtë të Shteteve të Bashkuara. Prandaj Republika Islamike ka të ngjarë godas një objektiv më të butë, siç është një ambasadë apo objekt tjetër izraelit në Evropë, Afrikë apo Amerikën e Jugut, shtoi generali amerikan për New York Times. Pentagoni është i bindur se Irani mund të inkurajojë Hezbollahun në Liban për të kryer sulme me raketa brenda territorit izraelit. Gjenerali amerikan Patrick Ryder në një konferencë për media tek se SHBA është vendosur për të mos lejuar një përhapje të konfliktit në rajonin e lindjes së mesme. What you saw over the weekend. Ajo çfarë pat gjatë fundjavës sigurisht ishte një sulm i përmasave më të gjera se ato që kemi parë më herët, por është në vendosmërinë tonë që të mos ketë një konflikt më të gjerë në këtë fazë në rajon. Ne do të vazhdojmë të qëndrojmë të fokusuar në rajon dhe të parandalojmë që ky konflikt të përhapet më shumë në rajon. Sa ka që Izraeli ka kryer një sër sulmesh në Bregun Perëndimor, duke lënë dhjetra të vdekur dhe shumë të plagosur. Si reagim, SHBA ka njoftuar sanksione të reja kundër kolonëve izraelit në Bregun Perëndimor për shkak të dhunës kundër palestinezëve, duke kërkuar aleatit të sa Izrael që të mbajë më shumë përgjegjësi. Dhuna kolonëve ekstremist në Bregun Perëndimor shkakton vuajtje intensive njerëzore, dëmton sigurinë e Izraelit dhe minon perspektivat për paqen e stabilitetit në rajon, tha në një deklaratë dhënës së Departamentit të Shtetit Matthew Miller. Ndërkohë në rripin e Gazës, kreu i Hamasit Yahya Sinwar raportohet se është rrethuar me 22 pengjë izraelit, të gjallë dhe të prangosur, dhe po i përdor ata në tunele si mbroja njerëzore për të mbrojtur nga një sulm i Izraelit. Këtë raporton media izraelite dhe Jewish Chronicle, duke cituar burimet e inteligjencës.